Jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse duke mundur vdekjen, mundi gjithçka që është e ligë. Vdekja është armiku më i madh i të gjithë njerëzve. Çdo njeri e ka frikë vdekjen. Vetëm njerëzit që jetojnë në Zotin nuk e kanë më frikë, sepse tek Zoti nuk ka të vdekur. Padyshim që vdekja është një goditje shumë e rëndë, sepse e ndan personin njerëzor, ndan shpirtin nga trupi. Dhe e kemi përsëritur shpeshherë që në Kishën Ortodokse është një thënie shumë e rëndësishme, që thotë: një trup pa shpirt është një kufomë, dhe një shpirt pa trup është një fantazëm. Njeriu është trup edhe shpirt së bashku, dhe ngjallja e Zotit ishte trup edhe shpirt së bashku, dhe duke mundur vdekjen, mundi thelbin e të keqes tonë, e pastroi njeriun nga helmi i gjarprit. Dhe e shtuna e Lazarit mbetet gjithmonë një e shtunë shprese, sepse Zoti e mundi vdekjen. E ditën e sotme, që në gjuhën popullore njihet më shumë e diela e Dafinave, është hyrja triumfale e Zotit në Jerusalem. Po triumfale jo në kuptimin e jashtëm. Zoti nuk erdhi siç hynin dikur në atë kohë, kur vinin mbretërit ose perandorët, sidomos mbasi kishin korrur një fitore kundër të tjerëve armiqve, hynin me kuaj, me qerre, me zhurmë, edhe me një krenari të jashtëzakonshme. Zoti nuk hyri në Jerusalem në këtë formë, hyri ndryshe, hyri i hipur mbi një pulisht gomari. Dhe njerëzit nga entuziazmi i madh, mbasi kishin mësuar që kishte ngjallur Lazarin dhe fama e tij ishte përhapur në Jerusalem, e kuptuan që ky duhet ishte Mesia, shpëtimtari që ata prisnin. Mesia, hebraisht Meshia, ka kuptimin i lyeri, e njëjta gjë që është në përkthimin greqisht Kristos, që do thotë i lyeri nga Perëndia me vajin e shenjtë. Dhe ata prisnin një lloj Mesie tjetër, prisnin njërin që do vinte të çlironte nga zgjedha romane dhe të kishte një shpirt luftarak për t'i mundur ato, pa kuptuar që mbretëria e Krishtit nuk ishte një mbretëri e kësaj bote, ishte një mbretëri e thellë shpirtërore. Zoti nuk erdhi për të ndryshuar botën nga jashtë, po për të ndryshuar nga brenda. Dhe ne e dimë shpeshherë që çfarëdo lloj reformash që të bëhen ekonomiko-shoqërore, janë bërë me qindra revolucione, përmbysur sisteme, ardhur sisteme të tjera, përsëri e keqja ka vazhduar, sepse nëse nuk ndryshon njeriu, çfarëdo lloj reforme të bëjmë ne, çfarëdo lloj shoqërie të ndërtojmë, nuk do ketë drejtësi, e keqja përsëri do të triumfojë. Nëse nuk pastrohet zemra e njeriut, njeriu nuk mund të ndryshojë. Prandaj dhe Zoti, duke qenë mjeku më i mirë i shpirtrave, e di se si mund të shoqërohet, si mund të shenjtërohet njeriu, e si mund të shërohet ai, duke hyrë nga brenda. E mbretëria e Krishtit është një mbretëri shpirtërore dhe e thellë. Krishti erdhi i përulur, duke ju treguar gjithë njerëzve që për të hyrë në këtë mbretëri nuk hyhet me krenari. Krenarët nuk mund të hyjnë në mbretërinë e qiejve, sepse krenarët kanë një shpirt kundërshtues, mburravec, merren me tjerët, nuk merren me veten. Vetëm njerëzit që janë të përulur merren me veten. E duke u marrë me veten, ata fillojnë dhe pastrojnë zemrën e tyre, e duke pastruar zemrën e tyre hapin rrugën e mbretërisë. E diela e Dafinave pikërisht kjo gjë është, që ne të njohim Krishtin si mbretin tonë. Dhe si e njohim ne Krishtin si mbretin tonë? Duke vëzhguar zemrën tonë thellë. A mbretëron Krishti në zemrën tonë, apo mbretërojnë forca të tjera? A është zemra jonë e pastër? A kemi necmira, xhelozira, inate, mërira? Nëse kemi këto gjëra, nuk është Krishti që mbretëron në zemrën tonë. Edhe në kryq, Zoti, mbasi e kryqëzuan, e poshtëruan, e tallën, nuk u hakmor, po tha: "Fali o Atë, se s'dinë çfarë bëjnë", sepse zemra pastrohet duke e kapërcyer hakmarrjen, inatet, zemërimet dhe mëritë. Mëshira e Perëndisë e kapërcen drejtësinë e zakonshme të njerëzve. Ju kam treguar një herë një histori nga Shën Isak Siriani, një mjeshtër i madh i jetës shpirtërore dhe një shenjt i madh i kishës tonë. Një nga psikologët ndoshta më të mëdhenj të jetës shpirtërore që ka ekzistuar ndonjëherë. Ai provokonte nxënësit e tij duke i thënë këto fjalë: "Ju mendoni që Perëndia është i drejtë?" Po, i përgjigjeshin ato. Ky i thonte: "Jo." Ata shtangeshin. Si Perëndia mos është i drejtë? Dhe vazhdonte fjalët, Nëse ai është do ishte i drejtë, unë dhe ju do ishim në ferr. Zoti është zemërdhembshur. Gjë që do thotë mëshira e Perëndisë e kapërcen drejtësinë e njerëzve. Prandaj dhe Zoti i thotë apostujve të tij, nëse drejtësia juaj nuk e kapërcen atë të farisejve, nuk do hyni në mbretërinë e qiejve. Dhe mbretëria që inauguroi Zoti të dielën, këtë diel që ne e përkujtojmë, është pikërisht kjo mbretëri, një mbretëri e paqes e një mbretëri shpirtërore, duke ardhur si i përulur, dhe jo me zhurmë, me forcë dhe me krenari e duke u mburrur. Fitorja e vërtetë ishte pikërisht kjo gjë, duke hyrë në mbretërinë e Zotit në mënyrë të përulur. Kjo është fitorja më e madhe në histori. Dhe Kisha i përmend këto dy ngjarje të mëdha, si ngjarjen e Lazarit dhe hyrjen e Krishtit si mbret në Jerusalem, pikërisht për të na përgatitur ne për javën e madhe. Nëse ne javën e madhe, që është java e pësimit të Krishtit, do e ndjekim të gjithën, çdo episod, pa dyshim që shpirti i njeriut do ligështohet, kur do shohë fuqinë shkatërruese të, të, të keqes, që e sulmuan Krishtin, ndonëse s'kishte asnjë faj në të. Në fund fare e tallën, e poshtëruan, e rrahën edhe e kryqëzuan. Por ne nuk e shikojmë vetëm këtë dimension, e shikojmë në një dimension akoma më të thellë. E shikojmë që kryqi që mori Zoti për shpëtimin tonë ishte pikërisht instrumenti për të na shëruar e çliruar ne. Dhe e njëjta gjë duhet të bëjmë dhe ne. Zotin ne nuk mund ta integrojmë në jetën tonë. Sepse Perëndia nuk integrohet dot. Ti nuk mund ta presësh në copa të vogla dhe të marrësh vetëm një pjesë. Zoti vetëm mund të imitohet. Prandaj dhe rruga e shpëtimit që bëri Zoti është një rrugë për gjithsecilin nga ne. Prandaj na thotë që kushdo që do vijë pas meje, të marri kryqin e tij e të më ndjeki pas, sepse vetëm nëpërmjet kryqit ne mund të arrijmë shërimin shumë të madh. Ky është misteri i kryqit. Një instrument i tmerrshëm vdekje që ishte shpikur nga fenikasit, Zoti e ktheu në instrumentin e jetës, në pemën e jetës, sepse dashuria është më e fortë se e keqja, shumë më e fortë se urrejtja. Dashuria dhe dhembshuria që ka Perëndia është ajo që mundi botën e të keqes. Prandaj të dielën e sotme ne kujtojmë këtë ngjarje, për të na përgatitur për javën që do vijë pas. E le ta kemi gjithmonë ndërmend që mbretëria e Zotit është e pranishme. Zoti nuk është vetëm thjesht në një pikë të largët të historisë ose në një vend, është gjithmonë i pranishëm. Duke hyrë Krishti në Jerusalem si mbreti, etërit e kishës e kanë krahasuar Jerusalemin si zemrën e njeriut. Gjë që thotë, nëse ne do e pranojmë Krishtin e përulur, do pranojmë kryqin e tij, pa dyshim që do shijojmë edhe ngjalljen. Sepse nëse nuk kalojmë nëpërmjet përulësisë, nuk mund të realizojmë dot këtë gjë. Siç përmenda pak dhe më parë, mendja krenare nuk mund të hyjë në mbretërinë e paqes edhe të dhembshurisë së Zotit. Krenari gjithmonë do bëjë luftë, do me të tjerët. Pse ndodhin kaq shumë luftëra në botë sot? Pikërisht nga këto, egoizmi, ambiciet personale, interesa të ndryshme, që vijnë pikërisht nga mendja krenare. Nëse do kishte mendje paqtore, pa dyshim që nuk do kishte luftra, e do kishte paqe ndërmjet njerëzve. Zoti thotë, Të lumë ata që janë paqebërës, sepse do quhen bijtë e Perëndisë. Dhe nuk thotë vetëm thjesht lum ata që janë paqtorë. Të jesh paqtor është shumë mirë, po thotë paqebërës, diçka akoma më tepër. Ne nuk mjafton vetëm të jemi njerëz të paqtë, po duhet ta përhapim dhe paqen, e të përpiqemi për të hapur paqe, sepse mbretëria e Zotit është një mbretëri e paqes. Dhe ungjilli i Zotit është një ungjill i paqes. Edhe në letrën e Shën Pavlit ne E përmendëm këtë sot, që thotë paqja e Perëndisë që kapërcen çdo mendje. Nëse do kemi këtë lloj paqe në shpirtin tonë që vjen vetëm nga përulësia, pa dyshim që do ndjejmë një gëzim jashtëzakonisht të madh. Dhe në letrën e Shën Pavlit sotëm kisha nuk e ka vënë rastësisht kur thotë gëzohuni për gjithçka në Zotin. Ç'do thotë kjo gëzohuni për gjithçka në Zotin? Nëse ne do gëzohemi vazhdimisht në gjithçka për Zotin, nuk do e harrojmë Zotin. Sepse një mendje e njeriut e harron Perëndinë. Vetëm një mendje që ka falënderimin, e gëzohet në Zotin, e ka Zotin gjithmonë të pranishëm. Prandaj këtë të diel, të dielën e dafinave, që në mënyrë simbolike shpërndahet edhe dafinët, duhet të kemi parasysh këtë gjë. që duhet të pregatitemi për të pritur në zemrën tonë mbretin e përulur. E mbreti i përulur që hyn në Jerusalem është pikërisht ai që krijoi qiellin edhe dheun, është Zoti i gjithëfuqishëm, sepse Zoti vjen në këtë formë, vjen në mënyrën e përulur në zemrën tonë. Është dashuria, dhembshuria dhe përulësia ato që e hapin dyert e qiellit. Nëse ne nuk do jemi të përulur, nuk mund ta takojmë dot Zotin. E ne nuk mund të jemi të përulur nëse ne do kuptojmë që ne nuk jemi të denjë për shumë gjëra. Një mendje krenare mendon se është i drejtë, se është i denjë, se i takojnë të gjitha. Një njeri i përulur e një njeri i shenjtëruar i njeh dobësitë e tij dhe ka shpresë që Shpirti i Shenjtë do mbushi gjithë dobësitë e tij e do mbushi tërë zbrazësinë e tij dhe kjo është jeta e thellë shpirtërore e krishtërimit. Në këtë ditë, ju uroj të gjithëve gëzuar këto dy ditë e të kemi parasysh në javën që do vijë, çfarëdo gjë që do përjetojmë, sepse ne nuk thjesht kujtojmë ngjarje, ne i përjetojmë ato ngjarje. Ky është misteri liturgjik. Liturgjia nuk është vetëm thjesht përsëritja e një diçkaje, është përjetimi i asaj gjëje. Vetëm duke pasur parasysh që Zoti e mundi vdekjen dhe Ai është Mbreti ynë, ne mund ta përjetojmë javën e madhe dhe mund ta ndjejmë thellësisht ngjalljen e Zotit. Amin.